الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن استنى بعد الله نفعلن دروين پر تي فالي دن دين پر قويم کن الله سبحانه وتعالى وزن روغن وقوش هم در سات سن وزن روغن رغولي راضس داشرت امي اشت اسم الجلالة اشت امري لارت مضرور اي الله سبحانه وتعالى امر ماي مادي الله امر الله بس شكو امر في امر وات الله نا قران نا قران برسريتت شو ده كوني ريغول تسي لتزوهت كو امر في امر وات الله كور اشت tingull i fort dhe kur është tingull i but. Ky regull ka të bëj rreth kësaj qështë. Dhe më thonë, ndatë në dy, emri Allah shqiptot në dy forma, në dy mënyra. Shqiptot si tingull i fort edhe si tingull i but. Tash si me dalu në kur është tingull i fort edhe kur është tingull i but, është shumë lehtë. Po fillojmë me tingullin e fort që quhet tefkhim. Quhet tefkhim, tingulli i fort. E lexojmë si tingull të fort emrin Allah, nëse emrit Allah që jëmë të bo me shajtë, për shqeqani që besaj nuk ka musliman që din me shkru, e që zden, e din me lexu, e që zden kër i shekta, e din që është emri Allah dhe din me lexu. Po kur është tingulli fort, nëse i para prim, emrit Allah i paraprin zanorja e fetha, zanorja e, që që këto, i paraprin emrit Allah është tingull i fort, lexohet wallahu, wallahu, që që, wallahu, apo i paraprin dhamja, zanorja u, fadlullahi, fadlullahi, fadlullahi. Dhe më thonë, kër i paraprin fetha, eja, apo uja, emrit Allah është tingull i fort. Besoj që është e kjo. Tash po kalim të tingull i but, që quhet tërkik. Tërkik. Është vetë kër i paraprin, vetëm kosh kesrja. Kër i paraprin zanorja i. Tash nuk thush këtu për shambullë rasti, që rektu me kesre, nuk thush indillahi, ja, apshe, indillahi o gabim, ja, po lexohet, indillahi, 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 apshe, se edhe me dosh me lexu tingull të fort, apshe, për edhe vesë gjuhë arabe doshurit e mi, është gjuhë e veshit, autan. Për atë, sahërë nuk lexohet drejt gjuhë arabe, nuk përbohet, nuk i përmbohet mi regullave, ajo tingullon vrosht edhe në vesht. Që që, me ledzu tingull të fort, e këtu realisht të tingull i but, me ledzu tingull të fort që është indullahi, indillahi, apëshe, zarë, indillahi, ja, indill, indillahi, indillahi, apëshe sa but, apo shambull tjetër, lillahi, lillahi, për shembull me dashti fort me lezu, lillahi, lillahi, apshe edhe gjuhat mire, smundesh, si tha tham, është edhe gju e veshit, është lillahi, lillahi. Në nuk kjo është ai regulli që ka të bëj me ismul gjelale Allah, me emrin Allah, që është në shumë vende në Kur'an.